Para se të merët kë vendim, Konjufsa mori pjesë edhe në konferencen rajonale parlamentarizmi dhe rezoluta 13-25 perspektivat nga Balkani përëndimor. Kryetari i Kovendit, Glau Konjufsa, e ka falenderuar në mënyrë të veçant presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe grupin e grave deputete që po punojnë fuqishëm për promovimin e fuqizimit të grave në sferën politike e atë publike. Konjufsa tha se Kosova shembulli më i mirë për kushtimit për përmbushjen e agendave globale, pavarësisht faktit që jemi shpesh të kufizuar për t'i dhënë zë këtyre organizmave në cilat endes jemi antar. Konjufsa po ashtu tha se ndonë se ka shumë gratë përfshira në politikë, numri tyre është larë nga i burave dhe kjo si shtaj duhet të ndryshohet.